إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhe nderuar, vazhdojmë mësimin ton. Folëm rreth e kaluar për çështjen e zgjimit. Ne treguam disa rregulla lidhur me çështjen e zgjimit dhe gjumi. Jo nga gjumi I natës, por nga gjumi I shkujdesjes. Edhe sot do flasim për një shkallë tjetër që do të ketë parasysh ai I cili udhëton rrugës për tek Allahu subhanahu wa taala. Mund ta quajmë shkallë ose gradë. Dhe kjo gradë është grada e llogaritjes vetes. Në arabisht quhet Muhasebeh. Njeriu I cili ndodh në vendin e tij nuk ka mundësi të udhëtojë vetëm se mbasi të zgjohet nga gjumi I hutesës. Mbasi të zgjohet nga gjumi I hutesës, dhe ta shikoj çështjen e udhëtimit dhe rëndësinë që ka ky udhëtim, dobinë që ka ai, të mira që ka ky udhëtim. Dhe mbasi të vendosi për ta nisur këtë udhëtim, atëherë takon atij të fillojë të llogarisë veten e tij dhe të shikoj çfarë I takon atij dhe çfarë takon njerëzve, që të pastrohet nga gjërat që I takon njerëzve, dhe të japi vetes jetës që I takon atij, të marrë me vetë atë që I duhet, dhe të lejë njerëzit atë që U takon atyre, dhe më pas të marrë rrugën për tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo ndryshe quhet llogaritja e vetes, e cila është pjesë e pandashme e fillimit të udhëtimit për tek Allahu I madhëruar. Dhe ai personi I cili vjen te kjo gradë, te grada e llogaritjes vetes, mund thuash për të gjithashtu që ai ka ardhur në gradën e tobës, për cilën do flasim inshallah në mësimet e ardhshme. Sepse kur njeriu e llogarit veten e tij, ai njeh çfarë ka për detyrë. Kur është haku njerëzve largohet, largohet prej hakut njerëzve që nuk hyn aty në hak. Edhe kjo është tobja, që të largohesh për hakut njerëzve, të japësh çdo kujt hakun e vet. Kjo është pjesë e tobës. Për këtë arsye edhe dietarët, të cilët kanë folur për këtë rrugë, për këtë grada, kanë folur fillim fare për llogaritjen, pastaj për tobën. Por këtu është edhe një arsye, të cilën kanë treguar disa dietarë pse, domethënë, toba duhet të jetë përpara llogaritjes dhe jo mbrapa, siç tregohet këtu. Thonë sepse mbasi njeriu bën tobë, duhet ta llogarisë veten e vet. Nuk është saktë toba e tij derisa ta marrë në llogari veten e vet. A ka bërë siç duhet, s'ka bërë siç duhet, a ka marrë udhëtimin siç duhet, se toba do thotë marrësh rrugën për tek Allahu. Edhe llogaritja është ta pyesësh veten tënde, a ke bërë këtë, e ke marrë udhëtimin siç duhet apo jo? Prandaj thotë Ibn al-Qayyim al-Jawziyja, thotë kështu që e saktë është që tobja është përfshirë nga dy llogaritje. Një llogaritje përpara tobës dhe një llogaritë mbas saj, që janë detyrë, domethënë. Në e para është llogaritja e cila e nxit njeriu që të pendohet, dhe e dyta është llogaritja mbas saj që e nxit njeriu që ta ruajë të tobën. Prandaj toba është e përfshirë nga të dy llogaritjet. Thotë Allahu subhanahu wa taala: "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." O ju që keni besuar, ruajuni për Allahut dhe të shikojë çdo kush çfarë ka përgatitur për nesër. Domethënë Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet ne na paralajmëron për të ardhmes. Thotë ru për punëve që ti po përgatit për të nesërmen. Çfarë do dalësh, çfarë do nxjerrësh përpara Allahut më dhëruar, çfarë punësh? A janë punë të mira apo punë të këqija? Dhe këtu qëllimi nuk është që thjesht njeriu të shikojë, por qëllimi është që ky shikim ta nxjisë njeriu që ai të kryej atë që është e nevojshme në bazë të problemit që e shikon. Nëse shikon veten që ai është duke bërë punë mira, të nxjidhet edhe më shumë për të bërë punë mira, dhe nëse shikon veten duke bërë punë të këqija, të rregullojë punët e këqija. Kështu që qëllimi për shikimit është ai të përgatitet për ditën e kthimit tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe të kryejë ato punë të cilat e shpëtojnë nga dënimi I Allahut. Edhe ato punë të cilat ja zbardhin fytyrën përpara Allahut subhanahu wa taala, siç thotë Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, llogaritin e vetë tuaja përpara se të llogariteni.
Edhe peshojini vetët tuaja përpara se të peshoheni. Edhe zbukurohuni për ditën e daljes përpara Allahut. Yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. A ditë që ju do të paraqiteni përpara Allahut, nuk fshihet për ju asgjë. Asgjë, do të shikojë njeriu çdo punë madhe të vogël që ka bërë. Kështu që llogaritja është njeriu të meditoj për të punë që ka bërë dhe përpiqet të rregullojë diçka për tyre. Dhe nëse njeriu nuk e llogarit veten e tij, domethënë ai ka për të lënë atë të hutuar. Ndërsa ai person i cili llogarit ka përshikuar veten e vet se ku ndodhet. Edhe llogaritja, kanë treguar dietarët që llogaritja ka 3 shtylla. Nëse njeriu nuk e realizon këto 3 shtylla, ai nuk quhet se ka llogarit veten e tij. Dhe këtu domosdoshmë është thelbi i çështës që na intereson ne ta njohim. Përderisa Allahu i Madhëruar ne ka thënë Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. O ju që keni besuar, ruajuni për Allahun dhe shikojini çdo kush se çfarë ka përgatitur për nesër. Domethënë që kjo është detyrë për besimtarin, urdhër për Allahut që ta shikojë. Domethënë që të llogarisë vetën e tij të shikojë çfarë ka përgatitur për nesër. Kjo është detyrë për detyrave që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala në këtë sure, në surën Hashr, të cilën lexuam dhe namazin e akşamit. Edhe panë dietarët kanë folur për këtë çështje gjëri gjatë, kanë shkruar libra, edhe këtu ka folur Ibn Qayyim el-Jauziyje, ka shpjeguar fjalën e Abu Ismail al-Harawit, Sheikhul Islam Abu Ismail al-Harawit, i cili thotë që llogaritja ka 3 shtylla. Ka shtylla e parë e llogaritjes, që të llogarisë vetëm tënde është që të bësh krahasimin ndërmjet mirësisë që të ka bërë Allahu edhe gjunafeve tua, që ky quhet domethënë krim, ndërmjet krimit tënd. Krimit tënd. Domethënë ta konzon një vetë kriminal. Jo më kriminal nuk kupton që ke vrarë njëri, se mbas s'ke vrarë njëri. Po krimi që ke bërë vetes tënde, domethënë ato gabimet e shumta që ti ke zhytur veten tënde në to. Edhe domethënë kundërshtimi që ke bërë urdhave të Allahut subhanuhu teala. Të bësh krahasimin ndërmjet mirësisë ti edhe gjunafit tënd. Të dish se çfarë djem për Allahut dhe çfarë djem për vetes. Atëherë kur ta bësh të lloj krahasimi, ke për ta parë dallimin e madh ndërmjet faljes së Allahut, mëshirës së Tij, edhe asaj që meriton vetë jote. Ti me veten tënde, me gjunafet tua meriton vetëm shkatërrim. Kurse me mëshirën e Allahut është ajo e cila të ndihmon që ti të shpëtosh. Duke medituar njeriu në të dy gjëra, në mirësinë e Allahut dhe në gjunafet e tij, ka për të bërë qartë realiteti i vetes dhe i shpirtit njerëzor dhe i cilësive të tij, cilësive të shpirtit. Ka për të bërë qartë madhështia e Allahut, rububia e tij, tauhidi i tij, të domosdoshmërisimi i Allahut subhanahu wa taala në cilësitë e tij të plota dhe në mirësitë që i ka bërë njeriu. Gjithashtu ka për të kuptuar njeriu që çdo mirësi që i vjen për Allahut është vetëm se domthon mirësi për ti, domthon që nuk është se njeriu e meritoi. Edhe çdo ndëshkim që i vjen njeriu është vetëm se drejtësi për Allahut më dhëruar. Edhe sikur mos ishte mirësia e Allahut dhe mëshira e tij, nuk do pastrohej askush dhe as nuk do rregullohej dhe as nuk do fitonte devotshmërinë dhe besimin e vërtetë. E sikur mos ishte udhëzimi i tij, askush nuk do udhëzoi. E sikur mos ishte drejtimi i tij dhe suksesi i tij, askush nuk do kishte arritur asnjë lloj xhairi. Domethënë që gjithë ato mirësi të vinë vetëm për Allahun më dhëruar. Përpiqet të meditosh këto gjërash. Edhe të meditosh gjithashtu që sikurse ekzistenca jote ishte vetëm dorë të Allahut dhe vetëm ai kishte dorë që të thonë ekzistencë, gjithashtu vetëm ai ka dorë që të bëjë çdo mirësi kundër teje edhe të t'japë ty udhëzimin edhe dijen e dobishme dhe punët e mira. Edhe pasi të meditosh, medito për veten tënde, sa mangët është vetë jote, që pa mëshirën e Allahut ajo është asgjë. Atë këtu bëhet krahasimi ndërmjet të plotit edhe asgjës që është vetë jote, domethënë, që jemi ne të gjithë. Dhe këtu pastaj fillon përpiqet njeriu të kuptojë fjalën që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, Abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi. E pranoj mirësinë që ti më ke bërë mua dhe i pranoj gjunafat e mia që kam bërë. Dhe dietarët kanë vendosur 3 kushte për pranimin e këtij krahasimi. Domthonjë që krahasimi jot ndërmjet mirësisë së Allahut dhe ndërmjet gjunafit të tij sakt duhet të plotësosh 3 kushte, ka thënë dietarët. Kushti i parë është drita e urtësisë.
Kushti i dytë është mendimi i keq për veten dhe kushti i tretë është dallimi ndërmjet mirësisë dhe fitnes. Këto janë tre gjëra që ka nevojë për të shpjeguar shkurtimisht inshallah. E para është drita e urtësisë. Dhe drita e urtësisë është ajo dije, e cila e ndihmon njeriu që të dallojë vërtetën nga e kota, udhëzimin nga humbja, të dëmshme nga dobishmja, të dallojë atë që është e plot, atë që është e mangët, të dallojë të mirë nga e keqja. Dhe me anë të dritës së urtësisë njeriu dallon gradat e punëve, ato që janë më të mira, që janë më pak të mira, ato që janë të pranuara, ato që nuk janë të pranuara. Edhe sa më e madhe të jetë kjo dritë në veten e tij dhe në shpirtin e tij, aq më e madhe do jetë dhe llogaritja që i bën njeriu vetes tij. Sepse një person i cili e ka këtë dritë urtësie, ai njeh punët, çfarë është hajër, çfarë është sherr. Dhe një person që njeh punën, çfarë është hajër, çfarë është sherr, ai ka mundësi të dallojë vetën vetë se kush duhet bëj hajër, kush duhet bëj sherr. Nëse një person i cili nuk ka këtë lloj drite, atij duket se bën mirë, bën keq, i duket se bën keq, bën mirë. E dyta është që të mendoj keq për veten e tij. Sepse nëse njeriu fillon mendoj mirë për veten e tij, atëherë kjo gjë e ndalon atë dhe e pengon që ai përpiqet të përparojë. Edhe të gërmoj. Nëse një person thotë unë jam i plot, a gërmon më ai edhe të shikoj për shkakun për të plotësuar më? S'ka nevojë. Ai thotë unë s'kam nevojë, se jam në rregull. Ndërsa një person i cili akuzon veten e tij, e thotë që unë jam i mangët, jam gjunafçar, unë kam nevojë të rregulloj sjelljen time, unë kam nevojë të rregulloj zemrën time. Ky person nga që akuzon veten e tij, ky gjithmonë ndjen nevojshëm që ky të rregullohet, edhe përpiqet të bëjë punë mira. Ndërsa i personi i cili mendon mirë për veten e tij, thonë unë jam i mirë, unë nuk kam asgjë të keqe. Ky normalisht sigur ka vendosur vul vetes tij që ky është i plot tek Allahu dhe ka përfituar xhenetin. Madje domun ky person i cili ka këtë lloj mendimi për veten e tij, ky nuk është çudi që mendon për veten e tij që ky edhe ky është për banorët e xhenetit. Gjithashtu. Thotë Ibn Qayyim, ai person, domethënë i cili mendon, domethënë nuk mendon keq për veten e tij, ai s'e ka njohur në të vërtetë veten e tij. Ai që nuk mendon keq për veten e tij, në të vërtetë ai nuk e ka njohur veten e tij. Edhe njeriu thotë më ignorant është ai i cili mendon mirë për veten e tij. Njeriu më ignorant është ai që mendon mirë për veten e tij. Atëherë para është drita e urtësisë që duhet njeriu, mendimi keq për veten e treta është të dallosh mirësinë nga fitna. Dhe kjo është një prej çështjeve më delikate, të cilat se kuptojnë shumica e njerëzve. Kështu thotë Ibn Qayyim. Përpiqet të dallojë njeriu atë që është mirësi dhe atë që është fitne. Mirësi është ato të mira që t'i jep Allahu i madhëruar, të cilat të ndihmojnë për të arritur lumturinë e përhershme. Ndërsa ato mirësi të cilat janë degradim, janë ato mirësi të cilat e largon njeriu nga Allahu subhanahu wa taala. Një mirësi që të largon nga Allahu, ajo është degradim. Nëse një mirësi që të afron tek Allahu, ajo është mirësi e vërtetë. Dhe shumica e njerëzve nuk e bëjnë dot të dallim thotë. Pra ne thotim në Qayyim, mirësia e cila është degradim, është ajo mirësi e cila e largon njeriu nga, domethënë nga Allahu subhanahu wa taala dhe ai nuk e kupton këtë gjë. Ai thotë jeton me tre gjërave. Para, thotë është i mashtruar me lavdërim që i bën atij njerëzit. Është i mashtruar me mirësi që i jep Allahu duke i kryer atë nevojat e tij dhe me perdën që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Allahu ja ka mbuluar gjunafet dhe njerëzit nuk i shikojnë ato. Allahu ja kryen nevojat që ka në dynja. Kupton? Edhe ai me këtë mendon se ai është dashur tek Allahu subhanahu wa taala, edhe treta është njerëzit lavdërojnë atë, njerëz ignorant, edhe ai me këtë që mendon se është i pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Në kohë që ky person nuk ka vlerë tek Allahu fare. Gjithë mirësi ja ka dhënë Allahu i madhur për ta degraduar që ky të mendojë domosdoshmë se është mirësi dhe në të vërtetë Allahu subhanahu wa taala po e çon të përposhtë. Kështu që çdo mirësi që të afron tek Allahu është mirësi e vërtetë. Edhe çdo mirësi që të largon nga Allahu, ajo në të vërtetë është sprovë, edhe pse në pamjen e jashtme duket si mirësi. Kështu që ajo është sprovë në pamjen e mirësisë, prandaj duhet ruhet njeriu i cili degradohet nga këto lloj mirësish. Dhe të bëj dallimin ndërmjet asaj mirësie që është mirësi për Allahu dhe asaj që është argument kundër tij. Domthonë Ibn Qayyim ndan në një formë tjetër thotë që çdo gjë që jep Allahu është ose mirësi ose argument kundër teje. Edhe këto dy gjëra thotë ngatrojnë njerëzit. Ngatrojnë njeriu ndërmjet asaj që është mirësi për Allahu dhe asaj që është argument kundër tij për Allahu subhanahu wa taala.
Edhe njeriu nuk ndahet nga të dyja, do bie ose te kjo ose te kjo tjetra. Sepse të gjithë ligjet që ka vendosur Allahu në fenë e tij janë ose mirësi për Allahut për njerëzit ose argument kundër tyre. Siç Allahu i madhruar, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. U ka bërë Allahu mirësi besimtarëve që u dërgoi atyre profet nga vetët e tyre. Nuk ka mirësi për kë është? Po Allahu për besimtarët. Kjo tregon domosdoshmë që për jo besimtarët kjo s'është mirësi. Po çfarë është argument? Kjo që i dërgoi Allahu është argument kundër tyre në gjykimit. Prandaj një person, një gjë e vetme, për dikë është mirësi, për dikë është provë. Siç thotë Allahu gjithashtu thotë kul falillahi al-hujjatul baligha, thuaj Allahu i takon argumenti i qartë. Argumenti i qartë domethënë që çdo gjë që ka treguar Allahu në Kur'an është argumenti i qartë që ngrihet kundër atyre të cilët e pranojnë, dhe është mirësi për ata që e pranojnë. Prandaj thotë Ibn Qayyim tregon disa raste që të bëjnë njeriu dallimin ndërmjet asaj që është mirësi për Allahun dhe asaj që është provë për ta. Thotë çdo dije të cilën shoqëron puna që e kënaq Allahun e madhëruar, ajo është mirësi. Dhe çdo dije të cilën nuk e shoqëron puna, ajo është argument kundër teje. Domethënë nëse ti e mëson diçka që kjo është e vërtetë, dhe pastaj e zbaton, atë kjo është mirësi për Allahun për ty. Ndërsa nëse ti e mëson atë por nuk e zbaton, ai është argument kundër teje. Siç ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam në hadithin e saktë, thotë Kurani është argument për ty ose kundër teje. Ditën e gjykimit, Kurani është argument për ty ose kundër teje. Do thotë që kush e zbaton Kuranin, bëhet argument Kurani për të. Thotë o Allah, ky ka zbatuar fjalën tënde. Ndërsa kush nuk ka zbatuar, thotë Allahu, ky mësoi fjalën tënde nuk e zbatoi. Argument kundër teje. Gjithashtu thotë Ibn Qayyim, edhe çdo fuqi e dukshme ose e fshehtë, e cila shoqërohet me zbatim në kënaqësinë e Allahut subhanuhu wa taala dhe në zbatimin e urdhave të tij është mirësi. Ose për ndryshe ajo është argument kundër teje. Domethënë nëse ti nuk e zbaton, domethënë çdo fuqi të ka dhënë Allahu ty, nëse ti nuk e vendos atë, nëse nuk e vendos atë, aty ku ka urdhëruar Allahu i madhëruar, ajo bëhet argument kundër teje. Dhe nëse ti e vendos aty ku ka urdhëruar Allahu, është mirësi për ty. Gjithashtu çdo gjendje të cilën e shoqëron një ndikim i mirë në ngritjen e fesë, në ftesën në këtë fe, kjo është mirësi për Allahut. Dhe nëse kjo gjendje, për të kenë një lloj gjendje të mirë në besimi, kupton? Mi po se përdoret edhe për ta mësuar njerëzve. As për të prapur fen. Atë kjo është argument kundër teje. Gjithashtu thotë çdo pasuri e cila shoqërohet me shpenzim rrugt të Allahut dhe mbindje ndaj tij, jo për të marrë shpërblim për njerëzve dhe jo për të falendëruar njerëzit, ajo është mirësi për Allahut. Dhe nëse nuk përdoret për diçka tillë, ai është argument kundër teje në gjykimit. Gjithashtu thotë edhe çdo kohë e lirë nëse shoqërohet me prekupimin për atë gjë të cilën e do Allahu i mëdhëruar për robët e tij është mirësi. Dhe nëse nuk prekupohet me diçka që do Allahu, ai është argument kundër teje. Edhe çdo pranim tek njerëzit, çdo madhërim, çdo respekt që të bëjnë ty njerëzit, nëse i shoqërohet me nënshtrim ndaj Allahut, me nënshtrim ndaj Allahut dhe me bindje ndaj tij, dhe me akuzimin e vetes dhe me punë të mira, edhe me këshill ndaj njerëzve, kjo është mirësi për Allahut. Ose për ndryshe, nëse nuk shoqërohet me ato që tham, ajo është argument kundër teje. Domthonjë që ti të kesh famë më të njerëzit. Edhe mos e përdorësh këtë për të shundur njerëzit rreth për Allahun kur ti shkon ata gabime, ose mos e përdorësh atë që ti në të vërtetë njohësh vetëm tënde që ti je pa vlerë, atëherë domthonjë ky është argument kundër teje. Edhe çdo këshill, çdo përkujtim që të vjen prej Allahut madhëruar, nëse ti nuk merr për ti mësim, për cilit ty të shtohet logjika, të shtohet imani, atëherë ky është argument kundër teje. Dhe nëse ty të shtohet imani dhe logjika për këtyre mësimeve dhe këshillave që ti pa Allah, atëherë kjo është, domethënë mirësi për Allah subhanahu wa taala. Prandaj thotë në fund fare Ibn Qayyim, prandaj duhet që njeriu të meditojë shumë me vëmendje këtë lloj çështje, kjo është shumë e rrezikshme. Me anë të cilës njeriu dallon çfarë është mirësi për Allahun dhe çfarë është provë dhe argument kundër tij. Sepse shumica e njerëzve ngatrojnë, shumica edhe kujt njerëzve thotë njerëzve të veçantë dhe atyre të cilët interesohen për të rregulluar vetën e tyre i ngatrojnë këtë çështje dhe mendojnë se ata janë mirësi ndërkohë që ata janë në sprov. Ose mendojnë se Allahu ka bërë një mirësi ndërkohë që Allahu ka ngritur argumentin e tyre me atë që u ka dhënë. Kështu që nëse njeriu dëshiron që ai të bëjë krahasim ndërmjet mirësisë së Allahut dhe gjunafeve të tij, duhet patjetër që ti kërkojë Allahut madhëruar dritën e urtësisë, me anë të cilës ai dallon mirë nga e keqja. Duhet patjetër të ketë mendim keq për veten e tij.
Edhe duhet patjetër që të bëj dallim ndërmjet asaj që quhet mirësi edhe asaj e cila është argument kundër njerëzit ose është sprov ose fitnë mund të quhet. Kjo është domosdoshmë shtylla e parë që ka treguar Ibn Qayyim edhe domosdoshmë ai dietari Abu Ismail al-Harawi në lidhje me çështjen e llogaritjes. Që njeriu të llogarisë në vet duhet patjetër bëj krahasimin e mirësisë së Allahut edhe gjunafit. Mirësisë, domosdoshmë asaj që është mirësi në të vërtetë dhe jo që është fitnë. Llogarit, domosdoshmë asaj që është mirësi dhe jo fitnë. Para, edhe e dyta, si mundet që një person i cili ka mendim një për veten që ai mendoj që ai është gjunafçar. Kështu patjetër duhet mendosh veten që ti je gabimtar. Duhet ta njohësh veten siç je në të vërtetë. Qartë? Që ti të kesh mundësi pastaj të bësh krahasimin. Pastaj do Ibn Qayyim shtylla e dytë thotë është njeriu të dallojë atë që është haku i Allahut subhanahu wa taala edhe të dalloj çfarë ka urdhëruar Allahu i madhëruar dhe çfarë ka ndaluar ai, që di çfarë i takon atij dhe çfarë nuk i takon atij. Prandaj thotë ajo që është e lejuar për ty, quhet e lejuar, ta ka lejuar Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye thotë ti ke detyra, ke edhe hak. Detyra është ajo që ti duhet ta bësh dhe hak është ajo që takon ty. Prandaj jep atë që është detyrë edhe merr atë që takon ty, edhe dallimi me ty dyjave është të japësh hakun çdo gjëje. Shumë njerëz thotë Ibn Qayyim nuk e bëjnë dot dallimin ndërmjet asaj që është detyrë e tyre dhe ndërmjet asaj që është haku i tyre. Dhe i përzihin të dy dhe ata humbin në këtë çështje. Prandaj thotë tregon, do të tregoj dy shembuj Ibn Qayyim në lidhje me këtë çështje që të sqarohet të jetë më e qartë. Domthonë disa njerëz thotë mendojnë se bëjnë diçka e cila, domethënë është e drejtë e tyre në një kohë që është detyrë. Dhe disa të tjerë mendojnë se bëjnë diçka që është detyrë, në një kohë që ajo nuk është detyrë për ta, por është thjesht diçka e lejuar. E thotë shembull për të është si shembulli i atij personi i cili përpiqet ta adhurojë Allahun e madhëruar duke lënë martesën, duke lënë ngrënien e mishit, duke lënë ngrënien e frutave, ose duke lënë ngrënien e disa gjërave që i ka lejuar Allahu subhanahu wa taala. Edhe mendon në anë të kësaj që ai është duke bërë një nga adhurimet më të mëdha. Ndikoj që profeti sallallahu alajhi wasallam ka kundërshtuar këtë lloj adhurimi, ka thënë kjo s'është saktë, s'është adhurim. Dhe ky problemi këtu vjen se ky person nuk arrin ta kuptojë dot dallimin mes asaj që është detyrë dhe asaj që është haku i tij. Domethënë këtu humbasin normat. Këtu humbasin normat dhe me humbitjen e normave, njeriu pastaj e humbet atë sensin se kur quhet që ka bërë gabim, kur nuk quhet që ka bërë gabim. Domethënë një person i cili nuk i njeh normat siç duhet, llogaritë i dalin mbrapsh. Shikoj për shembull një person i cili nuk e di sa bëjmë për shembull 57. Ai thot 57 bëjnë 15. Ë? Kur të bëj këto llogaritë të bilancit mundi në fund fare, do dalë deficit. Apo jo? Kështu një person i cili nuk i njeh normat, se çfarë ka lejuar Allahu, çfarë ka bërë detyrë e tij, normalisht që kur ta llogarisën e tij e ka bërë dal deficit. Ka bërë dal problematike, domethënë do dalë vetë e tij ose më mirë se ç'është në të vërtetë, do të dalë vetë e tij ose më mirë se ç'është, ose do të dalë vetë e tij më keq se ç'është. Edhe mbas kësaj do përpiqet që të bëj veprime të cilat janë të sakta. Nëse shikon vetëm më të keq, do përpiqet të shtojë më shumë të punët të cilat janë në vërtet këqije, sa të mira. Edhe nëse duket vetëm më mirë, do t'i lejë punën e mira duke menduar se ai ka plotësuar atë që ka detyrën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe profeti sallallahu kur erdhi te persona një prej tyre thonë nuk martohem. Ti të thonë nuk flegjum ta. Kurse tjetri domethënë tha që unë nuk hamish. Edhe profeti sallallahu kur i dëgjoi për këtë persona i qortoi dhe tha çka disa njerëz të cilët thonë unë nuk hamish, kurse tjetri thotë unë nuk martohem, kurse tjetri thotë nuk flegjum thotë. Kurse unë thotë martohem, hamishin dhe fle edhe ngrihem, agjëroj edhe çel. Edhe kush largohet prej sunetit tim nuk është prej meje. Domethënë profeti sallallahu alajhi wasallam i tregon njerëzve disa norma të nevojshme, të cilat kush nuk i njeh, ai nuk ka mundësi dot ta llogarisë veten e tij më mbrapa që të shikojë a është mirë, a është keq me Allahun subhanuhu teala. Edhe ky është shembulli i parë. Shembulli i dytë, domethënë ky shembulli i parë është shembulli i atij personi i cili dëshiron ta adhurojë Allahun me diçka, domethënë dëshiron të afrohet tek Allahu me lënien e diçka, të cilën është haku i tij. Ky është haku jot. Lënia e saj nuk është e mirë. Para tregoi që Hasan al-Basri një herë ishte ulur në një drek me disa njerëz. Edhe fillon duke hëngrën, erdhi momenti sonë në ëmbëlsirën. Sonë në ëmbëlsirën dhe një person ngriti durët, domethënë nuk po hante më,
e bëri këtë si për të dukë që ja unë jam zahid, domethënë jam I larguar nga nuk kam bërësira. Edhe I tha Hasan al-Basri atij, ha robi keq, I tha, ha. Se mirësia që të ka bërë ty Allahu tek uji pishëm, te uji ftohtë është më e madhe se mirësia që të ka bërë ty Allahu tek ëmbëlsirë. Domethënë po qëse ti domethënë do lesh të ëmbëlsirë, lër ujin e pishëm atë. Mos pi as ujë fare atë. Megjithëse konzumon vetëm zahid atë sot. Lër ujin e pishëm. Në kjo është domethënë kuptimi I gabuar, domethënë që disa njerëz mendojnë domethënë që duke lënë këto mirësi që ka bërë Allahu më dhuar, ata mendojnë të afrohen tek Allahu subhanahu wa taala. Nikoj që këtu qëllimi nuk është që njeriu të largohet për ty, por të largohet për teprimit tyre. Teprimi është diçka tjetër dhe lënia për ty në përgjithësi është diçka tjetër. Nuk ka pas njerëz që lanë ushqimin fare dhe nga lënia e ushqimit dëmton trupat e tyre se kishin mundësi ta adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Kurse shembulli I dytë, mëni I mosdallimit ndërmjet asaj që është detyrë dhe asaj që është haku jot. Ndërtimi I dytë është shembulli I tyre njerëzve të cilët dëshirojnë ta adhurojnë Allahun e madhëruar me gjëra të cilat ai si ka bërë, si ka ligjëruar në fe. Dhe kjo është domosdoshmë që mos njohë njeriu hakun e Allahut. E para është mos njohë kush haku I tij, e dyta është shembulli kur njeriu nuk njeh hakun e Allahut subhanahu wa taala. Edhe ata persona të cilët adhurojnë Allahun me gjëra të cilat si ka ligjëruar Allahu në fe, normalisht ata pasoj kur fillojnë të bëjnë llogaritë të tyre mujore, nëse do themi që ata llogarisin vetëm në një muaj, atëherë do shikojnë në vetë të shumë problematika. Domethënë llogaritë e tyre do dalin mbrapsh, edhe ata normalisht në këto llogaritë vetëm se do devijojnë edhe më shumë. Mendo pak çfarë mund të bëjë një person I cili bën gjunafe edhe mendon se është duke bindur Allahut. Për shembull sufistat kanë një shembull shumë konkret në lidhje me çështjen e adhurimit. Ata për shembull lejojnë muzikën. Sufistët lejojnë muzikën dhe thonë që kjo ne na afron tek Allahu, sepse me dëgjimin e muzikës ne na shtohet dashuria për Allahun. Gjithashtu do të thrasin edhe disa djelmosha të rinj që të kërcejnë përpara tyre dhe të këndojnë, e thonë kjo gjë na kujton bukurinë e Allahut dhe mandë se gjë na afrojnë më shumë tek Allahu subhanahu wa taala. Kështu që ata dëgjimin e muzikës të shoqëruar me kërcimin e djelmoshave të rinj pa mjekër, kupton? Ata e quajnë adhurim për Allahun subhanahu wa taala. Mendo pak ta njerëz të cilët do të fillojnë ta llogarisë vetën e vetë këtë lloj gjendje që është. Ku do të çojë vetë ti? Do të çojë domethënë dëshira vetë që shtoj edhe më shumë të lloj adhurimi që ta afrosh më shumë tek Allahu. Apo ja. Domethënë ky e ka ngatruar normat. Ky thot 5 × 5 bën 50. Apo ja. Për këtë arsye domethënë ti I dal llogarit gabim dhe ky domethënë është siç ka thënë Allahu I madhëruar, o men adallu në thotë Allahu subhanahu në fundin e surës Al-Kahf. Kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala. Atë ju tregoj juve për atë që është më I humburi në punët e tij. Alladhina dhalla sa'un fil hayati ad-dunya hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ata të cilët mendojnë dhe llogarisin se janë duke bërë punë të mira, por ata në të vërtetë janë njerëzit më të humbur në punët e tyre. Kush janë këta? Ata të cilët I kanë bërë llogarit mbrapsh. Ata të cilët nuk njohin kush është haku I tyre dhe kush është haku I Allahut. Prandaj kjo është shumë e domosdoshme që njeriu njoh çfarë është haku I tij dhe çfarë është haku I Allahut. Edhe sot e kësaj ditë gjithashtu ke shumë njerëz të cilët bëjnë gjunafe dhe konsiderojnë këto si punë të mira tek Allahu I mëdhëruar. Si? Vjen thotë unë këtë gjunafe për hir davës. Për hir davës. Ky gjuna për hir davës, gjuna tjetër për hir davës, tjetër për hir davës, një numër gjuna bën një zinxhir pafund për hir davës. Në fund fare pastaj dalin të gjitha gjunave që ka ndaluar Allahu në Kur'an, në Sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, dalin për hir të Allahut të gjitha. Domthonë del feja, që feja që ka në të vërtetë kundërshton Allahun sepse jemi rregull. Domthonë sikur Allahu pas ka urdhëruar kot atë që ne ti bindemi atij. Sepse çdo kundërshtim I urdhët Allahut ta justifikojnë duke thënë për hir të davës. Edhe përdesë po për hir të davës, atë ky thotë jam duke bërë punë mirë. E përdesë po duke punë mirë, a mund ta llogarisë vetën e vet, thotë që jam duke bërë diçka të keqe? Jo. Ai do vazhdoj, thotë vazhdo, shtoj më shumë këto lloj gjëje, thotë sepse më shumë sevape. Kështu domethënë ngatrimi I normave është shumë problematike. Është shumë problematike që jo vetëm që e ngatron njeriu të çështën e llogaritjes së tij, po e ngatron shumë gjëra me Allahun subhanuhu teala. Po këtu pikërisht kjo çështje normalisht e çon njeriu dhe më shumë humbje kur ta llogarisë vetën e vet ai, filloi të bëj llogarit. Ai do të bëj llogarit mbrapsht do I duket sikur duke bërë punë mira. Edhe shtylla e tretë e llogaritjes është, thotë Ebu Ismail al-Harawi, Allahu më shiroft, thotë, ta dish që çdo bindje, çdo bindje me çdo punë të mirë, me cilën ti je I kënaqur, ajo është kundër teje. Si?
çdo punë mirë me të cilën ti je i kënaqur është kundër teje? Apo do të thotë pro teje? E thotë kundër teje thotë. Çdo punë mirë me të cilën ti je i kënaqur është kundër teje thotë. Edhe çdo gjunaf me të cilin ti e ke ofenduar vllajin tënd, ai është tek ti. Do thonë, do vi tek ti ose ta shpjegojmë tash më mbrapa. Thotë Ibn al-Qayyim në shpjegimin e kësaj fjalë që ka thënë Abu Ismail al-Harawi thotë, nëse njeriu kënaqet me bindjen që bën ai ose me një punë mirë, kjo tregon që ai ka mendim mirë për veten e tij. Kjo tregon që ai është ignorant në hakun e madh që ka Allahu i mëdhëruar. Kjo tregon që ai nuk e njeh mangësinë e vetes së tij, edhe se çfarë i takon madhështisë Allahu subhanahu wa taala. Para i thotë Ibn al-Qayyim, mos njohja e vetes së tij dhe cilësive të tij dhe mangësive të tij në punën e tij dhe mos njohja e Zotit të tij edhe hakut Allahu subhanahu wa taala e çon njeriu që ai të kënaqet me punën që bën. Këto janë dy gjërat që kënaqen me punën që bën. E para, nuk njeh veten e tij, nuk njeh mangësinë e tij, mangësinë e punës së tij, kjo është e para. Edhe e dyta, nuk njeh madhështinë e Allahut, as hakun e tij. Dhe çfarë meriton Allahu subhanahu wa taala. Ai sa thuhet don që dini gjykimin me lajket kur ta shikojnë Allahun e madhëruar, do thonë subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik. I madhëruar je i pastër je nga çdo emet Allah, nuk ta adhuruam ne ty siç takon madhështisë tënde. Kur me lajket thon kështu, por çfarë do thonë njerëzit të cilët gabojnë në çdo moment. Kur ata nuk gabojnë fare, edhe thon Allahu madhëruar që nuk ta adhuruam siç e meriton madhështia jote. Çfarë do thotë njeriu? Dhe prej mendimit mirë që krijon njeriu për veten e tij, prej këtij mendimi mirë buron pëlqimi vetes, buron mendimadhësia dhe shumë smundje të zemrës, të cilat janë më të këqija se immoraliteti, se pirja e alkoolit, se largimi nga betejë ditën në momentin kur njerëzit janë rreshtuar për të luftuar. Domethënë gjunafe që janë më të rëndë se këto gjunafe të dukshme. Kështu që pëlqimi me një punë mirë që bën ti thotë Ibn Qayyim është një prej budalliqeve të vetes. Pëlqimi që të pëlqejë vetë, të duket se po bën një punë mirë, që kjo punë e mirë është, domethënë ke bërë diçka të madhe. Kjo është një prej budalliqeve të vetes, ndërsa njerëzit të cilët e shohin, domethënë shohin me syrin e zemrës dhe e shohin vërtetën siç duhet, ata mas çdo pune i kërkojnë falje Allahut, mas çdo pune të mirë i kërkojnë falje Allahut subhanuhu teala dhe shikojnë tek punët e tyre mangësi. Edhe shikojnë që ata nuk e kanë kryer siç e meriton madhështia e Allahut subhanuhu teala atë punë. Prandaj dhe Allahu i madhëruar na ka edukuar me këtë lloj gjëje, që ne mbas punës mirë të kërkojmë falje atij, që besimtarët kuptojnë për kësaj që ti sa do ta bësh të lloj punë të mirë, ti i mangët. Prandaj mos të pëlqejë puna jote e mirë. Se po të pëlqejë puna jote e mirë, ta di se ajo është kundër teje, ajo punë e mirë. Prandaj Allahu i madhëruar ka treguar për haxhint, të cilët mbas i kryen haxhin, thotë për ta feidha afadtum min arafatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Kur të largoni nga Arafati, përkujtojeni Allahun në Mash'ar al-Haram, do të thotë në Muzdalife. Udhkuru kama hadakum in kuntum min qabli la min ad-dallin. Përkujtojeni atë, domthonë i cili ju udhëzoi juve, edhe pse përpara ishit domthonë të humbur. Thumma fidhu min haythu afadha an-nas, pastaj shkoni aty ku do shkojnë njerëzit, wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Edhe kërkojini falje Allahut, sa ai është falës dhe mëshirues. Domthonë mbas të kryen njerëzit, domthonë ato rritjet kryesore të haxhit, po kërkojini falje Allahut. Vall, ti po del për gjunafi apo po del për punë të mirë? Pse ti nuk falë Allahut? Një person i cili domethënë nuk e njeh këtë çështje, të pyeti bën vetes. Thotë për çfarë ti kërkoj falje Allahut? Unë isha duke adhuruar Allahun, ti them Allah, astaghfirullah, Allahu fal çfarë bëra? Bëra gjunaf? Në këto raste vëllezër, njeriu kërkon falje Allahut jo sepse ka bërë një gjunaf në aspektin që rani kundërshtim, për shembull, domethënë piu alkool ose diçka të tillë. Jo. Ktu kërkohet falje Allahut sepse njeriu ka lënë mangut hakun e Allahut. Dhe kjo është gjunaf në të vërtetë, por jo si lloj i parë, është lloj tjetër. Domethënë që Allahu e meriton në formë më të mirë, edhe ti s'e ke bërë në formën e duhur. Ti shikon namazin që bën për ditë. A mund të vesh gishtin një ditë namazin që thosh ky namaz ka qenë namaz më i plot? Absolutisht. Madje profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që njeriu kur fal namazin, merr për ti vetëm gjysmën, ose 1/3, ose 1/4, ose 1/5, 1/6, 1/7, 1/9, 1/10. Domethënë nuk ka thënë për asnjë person që ky merr namazin e plot. Shikoj, llogarit, shkoj me vëmendje, Nuk ka thënë për asnjë person që ai e merr namazin e plot, shpërblimin e plot, më i lartë ishte që merr gjysmën.
më i lartë thotë. Është që merr gjysmën. Atëherë nuk e meriton që ti të kërkosh falë Allahut, thosh Allah më fal, falë se kreva, nuk e kreva detyrën që më dhe siç duhet. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka treguar për besimtarët e vërtetë, të cilët falin namaz natë, Allahu na bëf për tyre, që ata thonë mbasi kryejnë namazin e natës, kërkojnë falë Allahut, bëni istighfar, thotë wal mustaghfirina bil ashar. Në një për njerëzit të devotshëm të Allahut janë ata të cilët i kërkojnë falë Allahut në syfyr, kohën e syfyrit thotë. Thot Hasan al-Basri, ata e zgjatën namazin deri në kohën e syfyrit, pastaj u ulën duke bërë istighfar Allahut subhanahu wa taala. Pse? Sepse mendojnë që nuk kanë kryer këtë punë siç i takon madhështisë së Allahut më dhëruar. Domethënë kjo gjë e çon njëri që këtë mendojnë që çai tu bë ti është pa vlerë. Allahu meriton shumë herë më shumë. Dhe kjo domethënë është ajo që duhet ta shoqërojë njëri që mos i kënaqur me adhurimin tënd. Nëse ti i kënaqur, kjo adhurim është kundër teje. Dhe shikoni se çfarë do thotë Ibn Qayyim mbrapa për të që është i kënaqur me adhurimin e tij. Do ta lexojmë tash inshallah. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam kur mbaronte namazin thoshte 3 herë astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Për njëjtën ide që po tregojmë. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar profetin sallallahu alaihi wasallam që mbasi e mbaroi gjithë shpallin e tij. Allahu i madhëruar dhe e kreu profetin sallallahu alaihi wasallam detyrën që i dha Allahu i madhëruar, e urdhëroi që ai të kërkojë falje Allahut subhanahu wa taala. Për të Allahu i madhëruar idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Thot kur të vi fitoria dhe shërimi, fitoria e Allahut dhe shërimi. E kur ti shohësh njerëzit që të hyjnë fenë e Allahut grupe, atëherë thot lavdëroje edhe madhëroje Zotin tënd dhe kërkoje atij falje. Wastaghfir, kërkoje atij falje thot. Ai është pranuesi i topës thot. Innahu kana tawwaba. Për kësaj kuptoi Ibn Abbasi radhiyallahu anhu dhe Omer radhiyallahu anhu që profeti sallallahu alajhi wasallam ka ardhur e xheli. Pse? Sepse e mbaroi detyrën e tij. Përdesë mbaroi detyrën e tij, tha Allahu kërkoi falje Allahut tash. Domethënë që kërkoi falje Allahut kur në fund, sepse mbaroi punën tënde. Atëherë thot Ibn Abbasi, kjo sure i ka treguar të dërguarit të Allahut që të ka ardhur fundi, prandaj ktheu pendohu tek Allahu i madhëruar dhe kërkoi falje e tij, sepse e mbaroi detyrën tënde. Këtë hadith ka treguar domthonë Imam Buhariu që Omer radhiyallahu anhu e shoqëronte me vetë Ibn Abbasin, Ibn Abbasi kur ka vdekur profeti sallallahu alajhi wasallam ka qenë 13 vjeç gjithsej. 13 vjeç. Edhe sahabët i thanë Omerit, Omer, edhe ne kemi mundësi mi marr kalamajt tan me zhrisët tona. Edhe ne kemi mundësi. I tha Omeri, nuk është ky si kalamajt tuaj, tha. Ky nuk është si kalamajt tuaj, tha. Po deshet ta provoni, tha, e shikojmë, tha. I tha Ibn Abbas, tha, çfarë do thotë ta idha jaa nasrullahi wal fath? Çfarë ka pasur për qëllim Allahu me këtë surën Fath që lexuam tash, në surën Nasr që ka lexuar, ka treguar Allahu tash. Ka treguar Allahu që treguam tash këtë sure. I tha Ibn Abbasi, kjo sure ka treguar e xhelin e profetit sallallahu alaihi wasallam. I tha atyre përpara, tha po ju çka kuptojnë për këtë sure? Tha kupton për sa që Allahu i solli fitoren për profetin sallallahu alaihi wasallam, prandaj kërkoi falë Allahut, kaq. I tha Omeri, vallahi dhe unë kuptoj këtë që ka kuptuar Ibn Abbasi. Që ky ajet i fundit tregon për e xhelin e profetit sallallahu alaihi wasallam, që këtij ka ardhur fundi. Dhe kjo kuptohet sepse e urdhëroi Allahu që të bëjë istighfar. Dhe istighfari bën fund punë të mira. Pse? Sepse njeriu mendon që nuk ka kryer hakun që i takon Allahut subhanallahu siç duhet. Kur Allahu më dhuroi urdhëron të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam, të cilit, do thënë i ka zbritur shpallin. Edhe ka thënë që ai, domethënë, është i ruajtur nga gabimet. Edhe i ka thënë aty kërkoj falje Allahut. Çfarë vallë do të bëjmë ne? Edhe sa shumë do të kërkojmë falje Allahut ne. Për të fshirë ato mëkate që kemi bërë ne, edhe për të kuptuar sadopak në vetët tona që ne jemi shumë të mangët në hakun që takon Allahut madhëruar. Domethënë, kjo është gjendja e personit i cili e njeh Allahun e madhëruar. Edhe e njeh atë që i takon madhështisë Allahut subhanahu wa taala dhe hakut që ka Allahu i madhëruar në adhurimin që do t'i bëjmë atij. Thot një për njerëzve, të cilët ata quhen al-arifin, arifini thonë atyre njerëz që njohin Allahun subhanahu wa taala. Thot një për njerëzve që njohin Allahun subhanahu wa taala. Nëse ti kënaqesh me veten tënde edhe me punën tënde për Allahun, dije se Allahu nuk është i kënaqur me këtë punë. Por nëse ti kënaqesh me këtë punë tënde, Allahu s'është i kënaqur për këtë punë atëherë. Edhe kush e njeh veten e tij,
Domthonjë që vetja e tij është vend strehimi i çdo të keqjeje dhe çdo mangësie. Dhe punën e tij, njeh punën e tij, që puna e tij është e mangët, në të ka çdo lloj problemi. Atëherë si mundet që të kënaqet për Allahun me veten e tij dhe me punën e tij? Domethënë një person i cili njeh veten e tij, njeh dhe punën e tij, nuk ka se si ti të kënaqesh me veten e tij. Thotë që unë kam bërë siç duhet, unë më mirë me radhë. Pastaj thotë Ibn Qayyim, thotë Allahu më shiroft Sheikh Abu Yazidin, thotë, i cili ka thënë, ai person i cili ka arritur gradën e vërtet të adhurimit, ai shikon veprat e tij me syrin e syfaqësisë. Domethënë i duken gjithë veprat që bën sikur ai i bën me syfaqësi. Domethënë ka mendim keq për veprat e tij. E shikon gjendjen e tij si pretendim, domethënë që ai e shikon gjendjen e tij, domethënë që i duket vetë sikur, domethënë jo sikur është njëri i sakt, plotësisht 100%, po thotë ta pretendimit që kam unë. Njerëz të vërtetë, njerëz të devot nuk janë kështu siç jam unë. Edhe e shikon fjalët e tij thotë sikur më qen shpifje. Domethënë që unë flas po se zbatoj vetë. Unë flas diçka, po ku jam unë vend krahasim me të? Nuk këtu fillon llogaritë e njeriu. Një person i cili ka mendim mirë për veten e tij nuk ka shans të llogarisë veten e tij. Edhe sa më i madh ti jetë qëllimi që ka njeriu në zemrën e tij, aq më e vogël i duhet vetë e tij. Dhe aq më e vogël, domethënë i duket ajo që jep ai për arritjen e këtij qëllimi të lartë që ka. Edhe kush e shikon në zemrën e tij madhështinë e Allahut subhanahu wa taala, edhe madhështinë asaj që meriton Allahu i madhëruar, ai ka njohur Allahun subhanahu wa taala dhe e ka njohur veten e tij. Edhe atëherë thotë ka për të kuptuar njeriu që ajo që ka i me vete është diçka që nuk ja vlen që ti paraqitet Allahu subhanahu wa taala. Do thonë kjo është si mund të thosh ajo që duhet të ketë njeriu në veten e tij në lidhje me Allahun subhanahu wa taala, që të mendoj që Allahu i madhur meriton më shumë. Edhe ajo që kam unë është shumë pak, është diçka pa vlerë. Siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Wala tamnun tastakthir", mos jep duke menduar se po bën shumë, i thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pjesa e dytë e fjalisë ka përmendur Abu Ismail al-Hawi, thotë çdo gjunaf me të cilin ti ke qortuar ose ke ofenduar vllain tënd, ai është tek ti. Thotë mbasi ka për qëllim tu, domethënë që Allahu do të provojë me të. Nëse ti i thon një vllai musliman o zinaqar, o ti që ke bërë zinë dhe ofendon për këtë gjë, mos ke marrë se mund të provojë që Allahu me një gjunaf. Nëse ti i thon pianec, mund të provojë që Allahu me një gjunaf. Domethënë qëllimi është që njeriu kur shikon gjunaf të njerëzit ta këshilloj dhe jo ta ofendoj. Për këtë arsye, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë kur robresha ndonjërit për jush bën immoralitet, ti kryej asaj dënimi që ka dhënë Allahu dhe mos i qortoj. Çfarë thotë? Ti kryej dënimin që ka dhënë Allahu dhe mos i qortoj. Se vetë dënimi i Allahut mjafton. Dhe fjala e këtij dietare që thotë çdo gjunaf me të cilin ti, domethënë, ofendon vllain tënd, mund të jetë tek ti. Thotë Ibn Qayyim ka mundësi që kuptimi i saj të jetë domethënë që gjunafi, domethënë qortimi që ose i ofendimi që ti bën vllait tënd mund të jetë më i rëndë se gjunafi që bëri ai. Sepse ky përfshihet nga ajo që quhet sulmi i bindjes. Ç'është sulmi i bindjes? Do të thonë një person e shikon veten e vet si njëri të mirë, kurse vllai i vet si gjunafçar. Në këtë moment kur ti e shikon veten e vet si të mirë, dhe vllai tënd si gjunafçar, i thuat ti mos ti je i till, ti je kështu, ti je ama sa hajdoti ti. Kupton? Dhe e shan ofendon të llogje. Edhe mand se gjë ti vetë ofendove të, por ti mand sa gjë sikur tregojnë njerëzve që ti i pastër për kësaj gjëje. Pastrove veten tënde. Hajdutin e vllah do ta këshillosh, po jo ta ofendosh. Kupton? Apo halal. Do ta këshillosh, por jo ta ofendosh. Kupton? Këto shprehje ne i përdojmë shumë shpesh, mos ai është kështu, ai është ashtu, kupton? Do shumë parasysh. Dhe kjo vjen nga ajo që quhet sulmi i bindjes. Domethënë që njeriu bën punë të mira tek Allahu subhanahu wa taala dhe i duket sikur ai ka arrit gradë të lartë dhe ka drejt të shajë njerëzit. E të thotë atyre që ju jeni kështu, ju jeni ashtu, të përdoret terma për ta. Kjo s'është saktë. Jo vetëm që nuk është saktë, por kjo domethënë tregon në të vërtetë për një problem që nga njeriu në veten e tij.
Thotë sepse ky njeri I cili e shan vllajën e tij, ky ka në zemrën e tij dhe I quhet sulmi I bindjes dhe pastrimin e vetes dhe falënderimin e vetes dhe sikur u thret njerëzve që unë jam I pasur për të gjunafe, thotë njerëzve. Ndërsa vllai që ka bërë gjunaf, ky është ai I keqi I cili ka rënë ta. Pastaj të thotë Ibn Qayyim, por mbase ky gjunaf që ka bërë vllai jot mundet që të bëhet shkaq që ai ta ketë thyer zemrën e tij, ta ketë zemrën e thyer, të jetë I nënshtruar, ta poshtrojë veten e tij, edhe të përpiqet që të shpëtojë prej kësaj smundjeje. Prej kësaj smundje të shpëtojë gjithashtu edhe prej smundjes së pëlqimit të vetes. Një person I cili bën gjunaf, e shikon vetë një gjunafçar, ai në këtë moment nuk mund të mendojë për veten e tij që unë jam I mirë, jam kështu, sepse nuk e le gjunafin. Edhe kjo është subhanallahu është e çuditshme se si Allahu I mëdhëruar me anë të një gjunafi nxjerr për një gjunaf më të madh. Kjo është urtësia e Allahut më mëdhëruar. Edhe sprovon një person me gjunaf që nxjerr për zemrës së tij një gjunaf më të rëndë. Gjunafin e mendimallësisë, gjunafin e pëlqimit vetes, e fundit të gjunafi njëri ta kuptoj që është zerr, s'është gjë. Nuk ka gjë për vetes tij. Edhe kështu Allahu I mëdhëruar e shpëton vllajën tënd, të cilin ti e shave, për smundjes me mendimallësisë, për smundjen e pëlqimit vetes. Edhe ai qëndron përpara Allahut me zemër të thyer, me kokën të ulur, me syrin e përulur, zemra e tij domethënë bëhet shumë afruar me Allahun subhanahu wa taala dhe përpiqet që të afrohet tek Allahu I mëdhëruar. Edhe gjithë kjo gjendje që ka ky person është më e mirë se sa sulmi që kanë punë të tua të mira në zemrën tënde. Edhe mendimi që ke ti që je duke bërë shumë, edhe vlerësimi që ke ti për punën tua që bën. Edhe mendimi që ke ti që bëj sikur po I bën der Allahu me këtë punë mirë që ke ti, që po bën ti. Thot pastaj thotë Ibn Qayyim, sa afër është ky gjunafçar tek mëshira e Allahut. Dhe sa afër është ky person I cili, ky person I përkëdhelur, është ky I dyti, për zemrimin e Allahut. Pra thotë një gjunaf në të cilin ti je I nënshtruar është më I dashur tek Allahu se një bindje me të cilin ti je I përkëdhelur. Një gjunaf I cili të bën ty që ti je nënshtruar para Allahut, e thosh Allahun në gjunafçar, Allah më fal. Është më I mirë tek Allahu se një bindje që ti fal namaz natë dhe duhet vetë sikur ti u ke bën der gjithë dynjas, madje mendon se ke bën der Allahut me këtë namazin të natës. Para thotë vazhdojmë në Qayyim dhe thotë, edhe sikur ti thotë flesh gjumë, thotë, edhe të ngrihesh në mëngjes I penduar për atë që ke bër, ose për atë që ke lënë, është më hajër për ty se ti, domethënë, të ngrihesh të fash namaz natë, kur ngrihesh mëngjes pastaj duket vetë sikur ke bërë gjë të madhe. Sepse ai I cili është domethënë I kënaqur me veten e tij dhe ka pëlqyer vetë e tij, aty nuk I ngrihet puna e mirë tek Allahu I mëdhëruar. Thotë dhe nëse ti qesh, edhe ti e di që je gjunafçar, është më hajër për ty sa të qash, aty të mendosh, aty të mendosh se je duke bërë domethënë diçka të madhe dhe po I bën der Allahut. Edhe thotë pastaj Ibn Qayyim, thotë dhe rënkimi I gjunafçarëve, rënkojnë për gjunafet që kanë bërë. Rënkimi I gjunafçarëve është më I dashur tek Allahu se tasbihu I atyre të cilët janë përkëdhelur dhe duket se u po I bën der Allahut me tasbihun e tyre. Dhe Allah I madhëruar mbase ja dha këtë gjunaf ti personi që nxjerrë prej tij atë smundje me të cilën ka sprovu ty. Për këtë arsye mos e shaj vllajën tënd ti thosh atij, o ti që je kështu, o ti që je ashtu, sidomos kur ai është penduar për gjunafit. Por këshilloje, po që se ti e shikon gabim këshilloje. Këshilloje më të mirë, më të butë, ose me mënyrën që ka treguar Islami. Por jo ta shash e ta ofendosh atë, e ta akuzosh, të flasësh keq për të. Më thënë në formë poshtruese për ta. Përveç atyre gjërave që ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Kështu që, domethënë, njeriu nuk duhet ta ofendojë vllajën e tij sepse nuk e di se çfarë sjell caktimi I Allahut. Ka derën Allahu di vetëm Allahu subhanahu wa taala. Mbas Allahu më dhuron të provon të nesër me atë gjë të cilën provon vllajën tënd. Dhe shiko profeti sallallahu alajhi wasallam që ishte krijesa më e dashur tek Allahu, çfarë thotë Allahu për ta? Thotë walau la thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Thotë sigur ne mos të kishim forcuar ti do anoje tek ata pak. Çka dërguar me Allah, po mos i forcuar Allah do isha anuar. Po ne. Gjithashtu Yusufi alayhis salam thotë wa illa tasrif anni kaydahun asbu ilayhin wa kum min al-jahilin. Thotë nëse ti o Allah nuk më largon mua dredhinë e tyre, grave domethënë, atë kanë frikë unë do anoj nga ato, do bëj moralitet me to, do jemi për ignorantëve. I kërkon Allahu subhanahu wa taala. E kush jemi ne? Për këtë arsye domethënë duhet që njeriu
gjithmonë kur shikoni një gjunaf që bën dikush, të ketë frikë për veten e vet, si mos jetë dhe ai për atyre personave që mund të bien në gjunaf në këtë moment. Dhe të friksohet për sa gjëje. Dhe jo të gëzohet me gjunafin tjetër dhe thotë ja, ky domethënë e bëri të gjunafet po shtrohet. Vallahi kemi parë shumë njerëz vëllezër. E bën dikush një gjunaf. Ndodh për shkakun një person që ti nuk e do. Ai është musliman. Dhe bën një gjunaf. Bën një gjunaf i cili gjunaf i rënd. Siç mund të jetë moraliteti, për shembull, ose pije alkooli, ose çka tillë. Dhe fillon disa njerëz subhanallahu për hapin ato duke u gëzuar me të llogje, kujton se domethënë bën u bë diçka e madhe, diçka domethënë e mirë, pse? Ja u pushtru filani. Ata harrojnë me mend kësaj gjëje, domethënë që në të vërtetë ata domethënë poshtojnë vetë zyre me mend kësaj gjëje, sepse e para gjëja ti nuk do të gëzohesh me këtë sepse u kundërshtua Allahun tokë. U kundërshtua Allahun tokë do të shqetësoj të jo të kënaqesh. E dyta, ai është vëllai jot. Sot do të provoj Allahu me të, e ti qeshe me të. Nëse mund të provoj Allahu ty me të, e të qeshin të tjerë me ty. Ka deri ndi vetëm Allahu subhanahu wa taala. E mbi të gjitha, kur ti e shikon vllain tënd, trembur veten tënde sepse ti mund të biesh në çdo sekond. Siç i tha Ebu Ejubi radhiyallahu anhu Ejubit. Edhe Ejubi i tha, o Ebu Ejub, ke dëgjuar thotë që Aisha ka bërë immoralitet ose që thonë njerëzit ka bërë immoralitet? I tha, o Ejub, tha, po ti ishe ti, tha, do ta bëj këtë veprimi? A do e bëj këtë gjë? I tha, jo, pashallah, nuk do e bëja. I tha, atëherë ti mendon se ti je më mirë se Aisha? Nuk ky është mendimi i keq për veten, dhe mendimi i mirë për muslimanët. Don, përpiqu edhe pse ti domethënë nuk e do atë person ose nuk ke dashuri për të, mos të gëzoj pse i bini gjunaf. Mos u gëzoj pse i bini gjunaf. Por të shqetësoj kush do qoftë ai, edhe pse ai që është një person që të kundërshton ty me radhë, në shumë çështje fetare, mos u gëzoj pse që shqetësoj. Sepse mundi nesër të provoj ty Allah me të lloj gjunafi. Dhe kjo domethënë është ajo që quhet domethënë është pjesa e tretë e llogaritjes vetes, që thamë është që mos kënaqesh me punët tua të mira dhe mos i ofendosh vëllezërit e tu për gjunafet që bëjnë. Nëse ti dëshiron të jesh për ato persone që llogarisin veten e tyre për gjunafet që bëjnë, ata nuk e punë me gjunafet e tjerë, merru me gjunafet tua, mos merr me gjunafet e tjerëve. Edhe mos u kënaq me punët tua të mira. Qartë? Njifi normat e hakut Allahu subhanahu wa taala, njifi gjithashtu dhe normat e hakut tënd që të ka dhënë Allahu i mëdhëruar. Bëj krahasimin me mirësinë e Allahut subhanahu wa taala edhe gjunafet tua. Njive gjithashtu kufit e Allahut subhanahu wa taala që të japin mundësinë që të njohësh çfarë është detyrë ndaj teje dhe çfarë është mirësi për Allahun subhanahu wa taala. Bëj dallimin mes asaj që është mirësi dhe asaj që është fitnë. Me anë të këtyre gjërave mund të arrish të llogaritësh veten tënde, edhe të kryesh atë detyrë të cilën e ka thënë Allahu subhanahu wa taala në surën Al-Hashr, në cilën thotë ja ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. O ju që keni besuar, ruajuni për Allahut dhe shikoni çfarë keni përgatitur për nesër. Shikoni çfarë keni përgatitur për nesër, duke shikuar mirësitë që ju ka bërë Allahu, duke shikuar gjunafet tuaja, duke menduar keq për veten, duke mos u marrë me gjunafet e tjerëve, por me gjunafet tona, ndërkohë duke këshilluar njerëz për